Dakor, zonja Kryemadhi mbetet një antar e thjeshtë e Partisë Liriste, tashmë ne e dim që është zhveshur nga çdo funksion apo pozicion në parti. Çfarë do të presim për 2025-ën? Se vetëm për atë duket se nuk flitet dhe nuk mendohet, edhe pse zoti Meta ka njoftuar një mbledhje të kryesisë partisë sot në orën 13. A unë kam përshtime që zonja Kryemadhi nuk e shë vështirë që në këto kushtet të ketë një të ardhme brenda Partisë Liriste, nëse do të vijoj të mbetet një aktor në politikë, por unë kam të vështirë të mendoj që Monika Kryemadhi të largohet nga politika, nuk është nga ta njerë se largohet pa luftuar. Sigurisht, analizën e vështirëson fakti që këtë herë nuk është thjesht një luft politike, por janë aspektet personale, familjare, brenda, nuk është vetëm se ndaj bashkëshortit mund të kesh një marrëdhënie dashurie që më pas mund të përkthehet dhe në urrejtje, po të duash, por kanë 3 fëmijë, është një çift që ka 3 fëmijë në mes. Të rritur. Kështu që sigurisht të rritur, por mbeten po prap 3 fëmijë dhe zoti Meta vetë theksoi që një sugjerim në këtë sens për divorcin e kishte dhënë vetë djali për gjetur zgjidhje më të qëndrueshme dhe më të qeta për marrëdhënien e tyre. Kështu që në pikpyetjen që më shtrove për të ardhmen e Monika Kryemadhit, si parim unë do të thoja duke pasur parasysh karrierën e saj të hershme politike, lindur të rritur në politikë, rolin aktiv që ka pasur në Fresh në kohën dhe si drejtues i kësaj strukture në kohën kur Freshi ishte mjaft aktiv, duhet të rikujtuar fillimi viteve 90, që ishte gati krahu në thonjë se i armatosur i Partisë Socialiste, sepse ishte Freshi që bënte niset de facto protesta dhe reagime dhe më pas vinte qëndrimi i asaj që ishte Partia Socialiste më pas. Kështu që kemi pasur gjithmonë një Monikë mjaft aktive, mjaft të fort, mjaft luftarake. Në këtë sens, nëse do t'i qëndroj deri këtu pjesës politike, nuk më bënd sens largimi saj, do t'ishe shumë herët për t'u larguar nga politika. Se qëfar levizje do t'bënd të ajo për t'vijuar të qëndron të këtu mbeten të gjitha skenaret e mundshme. Dhe nëse do t'i jepej mundësia pastaj nga presidenti i partisë, apo jo, apo do t'jen strukturat ato që do të vendosin? Dhe që Monika Kryemadhi mund për i natë të Ilir Metës në thonjë se mund të kryoj dhe një parti të re. Kështu që, pse përjashton? Se po them, aspekti që e komplikon analizën, është të thash, është aspekti familjar, është përvijimi një sherri që ne kemi parë që ka përfunduar pak të deri tani në deklarata ofenduese dhe fyese në publik, në evente publike ndaj njëri tjetrit, një spektakull ne kemi thënë një i mirë, dhe mos parë nga pikpamja e familjes për cilën dhe zonja Kryemadhi dhe së fund më kështë thënë që për të është shenjë, pra pikpyetja që kam është nëse do tjetë pikërisht kjo familja, kjo shenjtëri e familjes që do të detyroj Kryemadhi në farë mënyre të largohet, të pranoj humbjen, të pranoj të marë goditjen dhe të kursej fëmijët e vetë nëse do nga kuta diu nga të tjera turpërime, nëse mund t'i quajmë të tilla, por në vetë vetën, politikanja Monika Kryemadhi mendoj që nëse nuk do të kishim këtë variablën e familjes dhe fëmijëve në mes, kam përshtypjen që Monika Kryemadhi nuk do ishte tërhequr, do të kishte vijuar luftën dhe nuk do ta kisha përjashtuar as pak dhe krijimin e forcës së re politike. Ne kemi parë gjithmonë Ilir Metën në krye të LSI-së dhe Partisë së Lirisë, përveç viteve që Meta ishte në presidencë dhe Monika Kryemadhi në krye të LSI-së, por të gjithë njerëzit brenda LSI-së e dinë se sa aktive ka qenë Monika Kryemadhi ndonse në prapasken, parën në sy, pa pasur le të themi një role zyrtare brenda partisë në sensin e drejtimit